ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب. تروح تدور في الليزر أصلا تروح نوتازجا سماشون كتكشي لفيت هذا يوغا سكشي لا نبرنا باز دبي تكيم درت ماشون باركي الدين باريزات زوجت تاكيم قاعد الدينن والله بس كيف ديان قاعد باز دينن إكشن باز بونت شما مير الليت يا ذاين كوشت بال الإسلام نمزيمة شين برا باب لا إله إلا الله أصياكم دنيا أصغال وكيكم دينت Nuk japëm qatë shkohë së japëm dënjas. Nuk kontribuim atë sa kontribuim për dënja. Nuk kontribuim. E ata tje, krejt edhe martesin, e fejesin, edhe shqenë kërë kanë hongë. Madhët në gjebeli, thët, edhe gjumën kërë e bëjone, kërkajtë Allah është problem. Më falë, më falës, që falë në do. Ashabët e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam janë të lavdruar prej mbi 700 qiell me ajet kuranor kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ju jeni krijesë ummeti më i mirë që kam nxjerrë në fytyrë tokës urdhnoni në rrugë të drejtë dhe ndaloni prej rrugës keqe ju jeni e tash ti pyete vetvetin a ke urdhnuar ndonjëherë dikën në rrugë drejt edhe a ke ndaluar dikën ndonjëherë prej rrugës keqe Për që a thove ti në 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 fort Po thëmë oso e ke gjose kur të des Ti mos shoj o drite si dhe të mi O e modhja dhe shuri që shkuet as në kjar Sa vujtje atine që ka thonë se duhani nuk është haram. Këtë kanë thonë që onë haram. Ta nuk onë gjenë gjithë ta hek ato. I gjmaja onë është argumenti islamit, lejë ato. Një haram nuk jenë gjenë gjithë ta fugishti. Që se respektuar me vla, argumentin kryesuar të islamit nuk e respektuar. Pa ato dhe themi që nuk ka qenë duhani në atë kua. Jo ka arë shumë vorë, s'ka qenë asë kua në sahabeve, jo a një, jo ki një, tërli argumentesh që ta pi me të mitë në mehen, altonin ti thue pejgamberi, ka thonë, hadithi vërtet është diqe, nuk të banë gjanë duhan artë altonin, nuk të banë gjanë, nuk kanë gjendje të respektoje këtë, të ikë njeri u prej haramit, ikë shikur që ikën piluanit, me të nga, ikë, Edhe nëse të zë, zë të hik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi at-tayyibin. Wa ala at-tabi'in wa man tabi'ahum bil ihsan ila yawmiddin. Uabat, falëndrojmë Allahun e madhruar, të bareke u ta'ala, Zotin tonë dhe të gjithësis, krijuesin e të parëve dhe të mramëve, krijuesin e kësaj botë dhe botrave tjera, për të gjithat mirat me të cilën dhe kanë dëruaj madhi Allah në gjellë shanuhu. Elhamdulillah prej Allahut për këtë islamë, Elhamdulillah prej Allah për këtë Kur'an
Elhamdulillah prej Allah për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Elhamdulillah prej Allah për të mira të shumë të më të cilën ka pajisur Allahu të baraka wa ta'ala. Pasta bim salavat dhe selam bi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, bim susin, shpëtusin, o dhe zusin, mëshiren i njerëzimit aleyhi salatu wasallam, i cili kur nuk pëshaj për 23 vite ravazë aleyhi salatu wasallam, kur nuk pëshaj asë gjumën si gjumë nuk e bani, edhe natën nuk ishte i qetë, e mos flasim për ditën sa dertën e madhë apo nga dertë i madhë që kishte për këtë din, gajlet e madhë që kishte për këtë islam dhe për ymet të juve, lazni, për juve dhe për neve. Pejgamberi Allahut nuk na ka njoft neve as me emë, as me mbi emë, por e ka kaj për ty dhe për mu aleyhi salatu wa salam. E ka lutë Allahun gjatë për neve, jo musliman, e ka lutë Allahun gjatë shumë herë, shumë lutën e ka derdhë natën për pa as kush, për një as kush. Nga njëherë për pasgrave tina si Aisha radiallahu anha, e cila në tregën disa raste të namazëve të natës dhe duave dhe lutjeve dhe ledve që ka derë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Në ditën e ndavet natën i badet, në i badet për prapë edhe në dua për ty dhe për mu dhe për kejta musliman, për kjo dynja për dhe për ahiret. Aleyhi salatu wa salam. Në gjitha ta shok ti, ata burat më dhej, të cilët bënën për di që asboni kush këtë dynja, të cilët bënën për këtë din që asboni kush këtë dynja, nuk pat pejgamber, as nuk pat njëri i madh lider, as mësus dhe të tjerë prej njëri ju të para demit derin kiamet, që pat shok ma të fort e ma të sinqert e ma punëtor e ma të angazhuar se sa shok të pejgamberit aleyhi salatu wa salam. La ilaha illallah. Shok të cilët e ndryshun dy janë o muslima. Me lezue historinë e pejgamberit aleyhi salam dhe të shokët pejgamberit aleyhi salam, kalon një vit që ka ardhë Kur'ani, kalojnë 2 vite, kalojnë 3 vite, kalojnë 4 vite, kalojnë 5 vite, hala në qenë nuk bëhat numri tyre o musliman, hala në qenë nuk bëhat numri tyre. Dhe me thonë, sa jemi ne qëtu, kaq. Sa jemi ne këtu. Por mërë vesh dyjaja për që ta njërës. Hala pa shkel ka me tyra të vende. Mërë vesh dyjaja për ta. Filluan të gjithë të flasin për ta. Zani ty një shkaj edhe në Afrikat jemë rriti. Selimu për andorin Bizantinë dhe Persianët që veç ishë një Azijë. Ata s'kanë qenë matë pasër se ne, asë matë mëdhej se ne ju. Ata kanë qenë njërë si kur ne. Njërë si kur ne. Dhe deshja Allahu, pas atyre vujtjeve të më dha, vujtjeve të më dha, 24 orë kryt në ngërshon se sot populli, 24 orë për shdo me mënë ka mundësi të vriten, të egzekutohen, zaten edhe egzekutohen dhe vriten shumë prej tyre,
në mënyrat më të tërora më barbare që quajmë ne sot. Në krej këtë po du me lidhë me gjendjen tonë që jem qëtu ne sot. Deshtë Allah e qitin selamet të mbë Suleiman. Dhe erdhen me dina për sunkin se pak, me vlazen tjerë. Me vlazen tjerë, të cilët i përkrahen. O fërësum, edhe njëri me vlanëve të njën vetën së është I fort. Me vlanëve të njën vetën të fort. Edhe ta fërësum, por vujqet edhe me te I vazhdanin. Por ta është ndryshen sistemi I tyre, që ta njës? Të cilët ishin me dhjetra, ta në bënen me qindra. Dikur pak ma bënë me mija. Jo me qindra mija, vesh me mija. Arrëtën krejt këtë dynja me ndryshu. Arrëtën këtë dynja me ndryshu krejt. Krejt dynja me ndryshu. Krejt këtë kulturë, këtë civilizim, këtë të arritur a shkencore. Edhe shkur janë ha, edhe fuq janë fundetit atje. Edhe këtë teknologi, këtë teknikë që kemë për pare. Krejt këtë e në rezultat I qëti islamit që ka arë. I rahmetit Allah që zbritë I Zotër që rahmetin e vetën tokë, zbritë rahmetin e vetën. Pa. Pra të arsye ishte rahmetin lil alemin. Dhe me thanja fjallës vë më arsëllnake ila rahmetin lil alemin është madhe, madhe, madhe. është madhe. është me madhe sësa që muna me përkakune dhe me spjegue. është me madhe. Rahmeti Allahut me pejgamberin tokë është ndaj qëfarve. Aja është temë veti, për përkëthejmë të muslimat. Që ta njerës, që pejgamberi alayhi salatu wasalam u amër të besën sa e saherë. Sa e saherë, u amër të besën, dhe apëshin besën se, kanë me mbrojtë, se kanë mirujt harameve, se kanë me mbajtë farzët, se kanë edhe jetën me dhonë, edhe pasurin me dhonë, në çdo gjanë së nevoja me dhonë për islam, sa e saherë, u apërtrinte. Atë beslidhja, ba, si të quaj si dush, atyre muslimanve, arretën me emrin Allahu të zëvëgjë, prej I dhejtarve të gurve. I dhejtar, njeri që bjënsesh dhe guhet, ka njeri ma pa kuptim këtë dënjo, ma të pa kuptu shumë. I feme pa kuptu shumë, se sa më rani guri, këta ku një guri në u dhe pak, që pa përparë se vi bjën sejgjde. Eshe një lesë bjën sejgjde. Ka dishka sen ma të pakuptushum këtë dynja? Nuk ka. Ska ma të pakuptushum. Me gjithate nga që ajo, arreten me shëndruhe, dy janë krejt me nërruhe. Për 180 që ka Allah muslimen. Ata që ka po du me thonë se nuk dhëtë me ligjarat gjatë. I mjarë një përshëndit, Në vëru bajramin Allahu, o pas për në doat, lutit agjerimin, një vizit dhe një këshil, për zamni, një përshëndetje një këshil me kërkes vaznive, Allah është përblim. E që ka përdu me thamë, pse që ata njerës, këtë pytim e bo vetësën, me gjithë të njallë, edhe të majtë, edhe imamën që në falë akshamë në alëzatë bukur, dhe derit ata të cilët lujnë me telefon atje, ata të cilët pritojnë në ngu, po bojnë lafë, derit ata që janë jashtë. E që I thënë vetë musliman. Pse që ta njerëz arritën me bështë ndryshimet më dha? Pse atyre njerëzve Allahu që e shumë bereqet? Pse ta njerëz arritën me dëpërtu në zemrat e njerëz sigur sa I që dinë në të mirë edhe fufta që pejsh dëpërtan fellë ndeti? Apo sigur se në ndecja e cila qky ndetin? Me gjithë rrimat e forta deti që ka, ka rrimat forta deti, e shkyn. Qëfarë energjie ka? Pse ata njerëz ashtu? Ata njerëz e vlasë cilët me këpucë dafë. Është një përbetejave gazve të dhatë rëka. Imam Bukhariu atje në hadithet e veta, në kanë gjithë titull atje, gazve të dhatë rëka e lufta e leckave. Horna, lecka. Edhe cik hadithën atë poshtë, në në këtë titull, një përbetejave që kanë bo mësliman, nuk kanë pasë që kanë me mafë. Dhe kanë lidhë kontë me harma, pleshtë të tonë e dinë, për këtë s'ka shumë pleshtë në shta. Se tonë të ka pakan ka prëvuat, karalak. Me lidhë me harma, se gurë nuk më në shmehetës.
vrohan kamë, që po në kamë të gurë, së mund është me hecë. Bile me pështilë me lecka me harra të që ka kamët. A që përkara lakë, me harra me pështilë kamët. Ata nuk ditë që ka është interneti, dhe që kanë telefonat e televizionit dhe këtu mjetë e bashkohore që kemi ne për davet për dinë të Allahot, asë një. Ata nuk ditëshën asë ko Kosova, asë ko Amerika, asë ko Europa. Ja, sepse së këshim su geografin jetën e vetëkor, ishën analfabeta, asë shkrim, asë lezim. Njerëz shkopin dorë miru idevet. Ma shumë të, dhe që jenë pak më të gëjitur, me dojnë trektime një karavan trektar, dikun ka shamin mes atje, edhe në fund të Njemen, që kështë e jetë e tyre. O kry, këta ishin pak më të civilizum, kinëse, dhe ishin krerët e tyre, të pasërët e tyre. Me gjitha të, këta rritën me kanë zëtë një dhjetë dë njës. Shkën një prej tyre, në shtë më kujtujnë vaz një emnin, kërë qënë Omeri radiallahu anhu të mbreti persis, o kam në nabez një fuajli, e për sahabi, ka hu pej, e qënë e ka qenë beduin, të mbreti persian. Më fa mbreti persian, ne po vina ma të vetën, sepse muslimant, ku të shkojnë, Ja, që të rështë, ja, një vëzën fajl, në është të kujtojt, kujtojt, në ju një kujtojt, në ka hupë, më nua më kujtojt, së më kujtojt, nëjse. Kur shkon, njerëz njeri asë shkrim, asë ledzim, o mire dërgën. Dhe, me hinë të mreti, nuk ka punë vogël, në palat, are, argjend, me ndafsh, në tanant, U të regonë se anonim delegacian prej muslimanve. Dhe ata thirën. Të dera hymë e spalat të thënë dhe të me gjvesh për armatimit, me hek shpatën, që të armatimit ka pasë. Thotë, am këni thirë, a ju këmë thirë? Ju të këna thirë, atëherë pra hi që shduan. Ju më këni thirë. A i vetë deshen plët harna dhe lecë ka të shkyne. Së fukare. Shpatën, edhe ka përshkona për tëpia, tëpia të kuqa, ku disfa në gjyre kam përshku dhejtë mrejtës, pa më shkel tokë, tëpia, dhejtë, froni tina që largë, në fund palatit. Edhe shpatën trak për qkyn, tëpin ka pak për qkyn. Edhe kryt për pjetë. Bëdëvin, asë shkrem, asë lezim, në këpikshyre në djallë, së fa mërkullije, pas fa këtu më nalë, më habit mi mërë metë. Pas fa do me këthi kryt në tonë. Pse dertin e ka më të madhë, se sa qka për shesyni. Si muslimonit ashtë, me hinë gjami, apo hinë me falë namazin, apo hinë me këqyrë qa kartë të kartë. Nëherë, namazit e pali. Të është qëj shpiti me namaz. Pas të i është qëj synin, nëse për më shqyrë qa ka këtu. Kjo është bazë. Dhe kërë afrë për amretit, a i thëtë, kushin e jo? Dhe na, mu po pëjtë kushin e ja? Po ju kushin e. Dhe të ajeni ata Arab. Ajeni ata Arab. Të cilëve na ju këna majt me buk. E jeni atë Arab, të cilët këni me vdek uni. Tha, na jemë që ta kemi qenë, përse nuk jenë na më. Na së djemë tjerë. Ne jemë njerëz, të cilët nëzirëm njerëzërët pre adhurimit të njerëzëm në adhurimin e Allahot. Kësi njerëz jemë ne. Te vetë zgjuv, për drejtojt mërjetet me fjaltranda. Apo dhe me hinë islam, e lume të përveti me hinë islam. Lume të përveti me hinë islam, bo është vëllah, jo, në ilah, illallah. Të kapën për qafet, puthëm. Apo dhe me pagu e gjizjen të atimin e menajt në nëmbrellëm të mbrojt muslimant, mos dash për nëryshe me smeje dhe tejo shpata. A i tha, Wallahi, mreti, mësë me qenë tradit, edhe atër pas ka qenë tradit, ndërmjetësus me spalve, mësë me prej kërkush. Wallahi, mësë me qenë tradit. E njerës, së kishin mbretni tjerë, dhe në që e mbyti rësullin, e mbyti të dërët farë misionarën, staquaj atër. Që të patë mytë se këshalan. Këtë dhe, Wallahi, për shta ka mardhë. Të apë të pëmtu të mua? Nese. Së të klasë për histori, po për krenari, që kanë djetë që të borra. Pra, pse ata njerëz arretën këtë islam, ta që ta shpyt një bëveti, vlasnive dhe gjematit. Pse mërë ata njerëz? Atë
shumë Zot është e bereqen ta, atë shpejt e ndryshumë për atë dënja, për mama pak si 100 vjetë, shkumë edhe në ndelës atje, edhe kështë nërë tash në Evropë, dhe për lidhët biseda, dhe kjo është rezultat. I rahmetit Allahot në këtë në Evropë me qëllësysë e ta kanë flejtë në shtazë, në shtalë me shtazë, shtalë me shtazë kanë flejtë. Rahmet, i Allahot, për 100 vjetë, me opinga, desh, kur barkin për një, po kur për hjek për i mendë që dertin e dinit, dertin e dinit, kjo qenë ka mësilja. Këto është arsyja, këto është sekret, tjetër nuk ka. Dertin e dinit. Ata njerëz, si kurse janë lindur për ahiret. Dërsa ne, Allah në falë, si kurse më lindë për dynja. Do të kuptohëm. Ata njerëz, si kurse më lindë për gjenet më kriju. E ne, nuk i di për çka kemi kriju. Nuk i di për çka jemi. Synojmë drejt gjenetit, po veprat nuk po na tregojnë qërtë. Dinja, dert. Dinja është gajle çdo muslimani, o vllazni. Gajle çdo muslimani kur flitet për din, kur merret dini, dohet më koncentruhe me mend, me shqisa, me sim dhe tanat. Muni miza. Miza muni me harru marë frim. Kur flitet për din, të Allah, ta më fëse në mas kur jem. Për din. Kur fjala me kontribu, kur fjala me dhanë, me ndje në shpirë këtë islamë. Se je një prej shtyllave të islamit, pse me ul vetën, pse me nënçmu vetën, pse me asgjësu vetën, pse me thoni se më kërkushit, ti je qyshe kërkushit, ti mund bën bëllë për këtë din. Se cili për ne mund me bëtë dhe shka për këtë din. A i mujtë me bëtë pak, me vlonë e vetë bënë edhe ma shumë, bënë edhe i tre të gjojnë bashkët, të tre të gjojnë katërtin, dhe të katër të gjojnë pestin, dhe të pestin të bëjnë këtë gjami. Këpë qëllë si ka pikë, na i për peshtini se kemë bëtë këtë gjami juve këto. Dhe të tjera. I kanë bua ta që kanë një pjesë dërdinit, një pjesë dërdinit, po me pas krejt jetin e ty në dërdinit, që ka bojmë na? Na bëjmë rëkullit më dha. Na bëjmë rëkullit më dha, se jem ushtar të Allahot, e vlijat të Allahot, meq të Zotit, o vlasnë. La ilaha ilme qenë meq të Allahot, e vlijat të Allahot. E vlijat të Allahot, Allahu aliju, ledhina amenu, e vlijat, meq të Allahot, të Zotit. Jemi njerëz të cilës paku hecin drejt asajna që ka Zotë është të knaqën me ta, me gjithë lëshimet gjenahat që i kena. Këtë din, se ti jemi në te, këtë qëpan, këtë dhe për tanë, nuk ka muri që përnë ka këtë din. Ska pëngjes që dhe para këtë dinin. Po probleme se ne vetë vetën kemë problem. Pra të ndëruar vëllëzër, asë në trojnë në të asgjasë ma shumë, këtë këshilë vete dhe juve, se këshila në bëmë pas dhe bimë. Kemë dërtë ma shumë për këtë dinë për i zërë Zotit. Ta kemë gajlë dinin. Wallahi, vetë sa kemë dy janë gajlë. Në pas dinin, ishëm pas punë shumë ma mirë. E leqë edhe e nuk është balë në islam. Nuk zemë që jemë barabar. La ilaha illallah. Asa jepëm dënjas, gajlë nuk jepëm dinit. Nuk jepëm qatë qëkohë, so jepëm dënjas. Nuk kontribuim, atë sa kontribuim për dënja. Nuk kontribuim. E ata tje, krejt edhe martesin, e fejesin, edhe ushqimin kërë kanë hangër, madhëb në gjebeli, thët, edhe gjumin kërë e bëjone, kërkajtë Allah është problem. Kështë thëtë madhëb, edhe gjumin kërë flej, kërkajtë për Allah të më shpërbry, sepse forcohen one, për i badete, për punë, për ushqimin kërë ha, edhe martesin, për mbrojt derin, edhe vizitën të vlau, edhe selam kërë jep, edhe dorin kërë jazgat, edhe ftyr kërë e këqyrje, të tanë të janë sadaka. Afrohen ata Allah, bëj për Allahun. Dhe jetaj, mërëna fjale salat, kule në salat e unë suki, o me hjaje o mati lillahi rabbil alemin, këtë jetë me qenë për Allahun, azze u qëllë. Po na, për Allahun, martau për Allahun, shëqërau për Allahun, ha për Allahun, bën beset për Allahun, hëtë gjami për Allahun, shkon këso për Allahun, ja për Allahun, duj për Allahun, urej për Allahun, dhe jetë për Allahun, dhe vdis për Allahun, të barake vë tala, Allahun abohë me qërë muslimën dhe vëqëm, ja rabbel alemin, Allahun asë pasërëv zemrë tonë, ja rabbel alemin, nga gjdo së mundi shpiptrore, nga gjdo dhe si keq, ja rabbel alemin, Allahun në rujtë për kufër të shirkët, të fëtësise, hipokrizise, të në veseve të këshia, ja rabbel alemin.
العالمين اللهم بوف مسين أرغب تي دين يا رب العالمين هزمة شار شفتور تي دين يا رب العالمين اللهم أفروف زمرت نزيدنا بوف مدوش نعني كتن برهير الله عز وجل أبا انترس دنيا يا رب العالمين اللهم فاسفرنك تجرم يا رب اللهم فاسفرنك تجرم يا رب اللهم يا حي يا قيوم برانك تجرم يا رب العالمين اللهم فاسفرنك تجرم يا رب العالمين لا إله إلا الله من أفرن والله تجرم لمتنا فيها مموت مموت ويكايت مموت ويكايت بكزيمت مديت يا الله نك أفرنك تجرم لا إله إلا الله ساشم قريتم تا الله مك تجرم اللهم من سفر تجرم تيرا يا رب العالمين رمضان تيرا مبريت ما أونك ما تفورت ما تبشكور هذا ما شو ميس بفورا كي إسلام كي دين يا رب العالمين هذا ميس انتون سيشبتار هذا ميس تيرا او بلازني سكي دين كي دين بوهد بالكور برتطان كهيس لا إله إلا الله إن شاء الله تيرا سيل زمرت يا رب العالمين ما سباري فاميلي وتون هذا ريت فلوش شريستون بس لا تيرا شنو كان مسلمان إن شاء الله تعالى يو باش من يبوهم سبب me ozun njerëzit me qenë qelsa për smiri edhe që mbyll për skeqë mbyll shijat ja rabel alemin zotë shpërblevët edhe ju ndërovët e falim derit shumë edhe një herë e për herë edhe njëherë bajrami wassalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh wassalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh kjo ilahia titullohet falje kërkoj Hebra Eurei Sot
Më falo, falë, soj më shirë shmi, Zot, atë që mje e bëra e urej unë sot. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله يشكر بلفت سبحان دجوني. الله ينفر صفت مدينة ميمان تجلوة. Pejgamberi Muhammed alayhi salatu wassalam ka boni dua që të gjithë na duhet me e bon atë dua. Ka thënë Allahumma thabbit qalbi ala dinik. O Allah, ma forco zemrën në dinin tënd. Allahu na i forcoft neve të gjithëve zemrat në dinin të Allahut xhalla xjalaluhu. Ramazoni në kaloj, edhe Bajrami në kaloj, e kaluam një kurs një mujor, në të cilin munduam që kultivojmë vlerat e fesë tonë të madhe islame, për të cilin thot një prej dietarve musliman, Rahimahullah ka vdek, thot na duhet të ju tregojmë muslimanëve madhurin e këtij dinit, sa është i madh. Pastaj duhet të mbushim mendin muslimanëve që të jemi krenar në këtë din. E pastaj në fund thot masi ta kuptojmë madhurinë e dinit dhe jemi krenar që jemi antar të këti dinit, të i përvilemi punës për këtë din. Këto janë fjalet e Hasan al-Bennas, rahimahullah. O vlazen musliman, doktori në e qeli udhën për me hynë te. Kush ishin ata burra të cilët Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'ani Kerim kështu i ka përshkru Muhammedun Rasulullah në kryet ashabve të Rasulullahit a.s. Walladhina ma'ahu ashidda'u alel kuffari ruhama'u bejnahum, ata që ishin me te, pra ata ashabët e Rasulullahit a.s. ishin shumë të ashpër ndaj armiqëve të tyne dhe shumë të dashur në mezveti. Allahu na bëft neve shumë të dashur në mezveti. Pejgamberi juaj, o Resulullahi alayhi salatu wassalam, ka thonë një hadith të madhë për të cilin lumt na që e dijim të gjithë, por edhe insha Allahu ta'ala do të barim për gjithësi të madhe. Thot El khajru fije wa fi ummeti ila jomil qiyame, khajri është tek unë edhe të ummeti jem deri ditën e kiametit. Khajri janë tek unë, të Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, edhe të ummeti i ti deri ditën e kiametit. E aty na kap edhe neve. Pastaj në hadithin tjetër thot Methalu ummeti methalu l-matar, la yudra awaluhu khairun am akhiru, shembulli i ummetit tim është sikur shembulli i shiut, nga se nuk dihet a pikat e para e sjallin bereqetin apo të fundit. Me këto fjalë duhet të tham vetit dhe juve, ju jini bartës të akides, ju jini mbrojtës të dinit, ju do të mbroni dinin bashkë me neve, kuptohet, të gjithë. Spari
në besimin ton, si cilit vetin, e pastaj besimin e familjes edhe ma gjër. Do të mbrojmë dinin edhe me fjalë, edhe me vepra, edhe me argumente. Mirë po, kemi vështërsit mjaft të cilat të gjithi dini. Duhet u atheksoj një rast të një femnes e cila ka dit të mbroj dinin, ka qenë qobanesh me emnin Ummu Mabed, nëna e Mabedit. Ka pas burën e vetë qoban, edhe vetë ka qenë qobanesh. Tash për ju thëmë ka njëherë për indëgjoj vlaznin, të thonë bedwin. Këtë fjalë në gjuhën tonë se kemi ditë, kjo në fjalë arabe, njeri i katundit i param në pazar. Me kafsh është marë, me gjon është marë, me dele, me bakti. Edhe nuk ka pas punë me qytete, ka pas punën atje, u shqyje me ato bakti dhe ka jetu jetën e vetë. Nga malësia e largët, bedevi. Bedu, që arabë të thëjë, një vend që kur s'ka më lidhje me qytete. Që si anje në erën e kerrit kur, tymit, as telefon celular nuk ka pas. Aj bedevi, Ebu Mabedi, ka pas bakti, dele. Ka kalu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me Ebu Bekrin edhe me Uthersin e rrugës ka qadra e Ummu Mabedit dhe Ebu Mabedit. Po kjo Ebu Mabedi me baktine vetë, me delet ka qenë larkë, e testoni ata që i din këto punë me dhenë, me dele, edhe atëherë dhe sot i thënë testonet të dele. Ku i kanë qadrat atin altë? Ka beshalla, ka sharja ne, ka una dragashit, ka restelica nalt në gore, e kështu më radhë, ka galeshniki ati nalt. Dhe i kom vizitu ato vende, prandaj për i di, djathi i sharit ku o bon. Ta kalu pejgamberi ka këto kastonet e Ummu Mabedit, kanë gjetë një dele smund, o da prej tufës ka met të shpia. Ta kanë metë pa ushqim, s'kanë që ka të hanë, s'kanë që ka të pi. E kanë marë izëm prej asaj gruës, a banë që të dele me e mjelë. Ajo grua nuk i ka njoftë kush janë. I ka parë, nuk i ka njoftë. Asë nuk e ka ditë që ka pejgamber. S'ka ditë farë, asë gjonë s'ka ditë. Ka thonë, kjo dele nuk milet, se të ishte që milet, kish me qenë me tufën e vetë, me kopejnë e vetë. Po ka metë këtu pëse nuk milet është e smund. Pejgamberi a.s. ka insistuet, a është e smund, a është nështë i veqa për ne le, izëm me mjel, e ta një këshyrim në amilet. Ka thonë merë një mjelë, marin një tas, dora Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam e bekuar, bismillah, mbi delen, merë delen edhe po e mjelë, to amli po delë. I dini mujizët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam e mjel delen, tek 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 e mushi atë tengjere. E i dha me pi Ebu Bekrit, e i dha me pi ati që e u kalzon të rrugën ka me shku për shkretine 400 e sa kilometra derit më rinjen Medina 400 e sa kilometra manen ment për din të Allahut i dashmi i Allahut gjellë gjelaluhu. Ebu Bekri, shoku ma ingushti Resulullahit sallallahu aleyhi sallam, subhanallah, tashme të quët 200-100 kilometre aty me deve në kom, hajë zotin arujt, po lypish makinë të mirë, me air condition, me lonjë mrenda, me cedeja, me deja, dividija, ku diuna në knena, edhe prapë si në gjendje me bon vizit, një vla, fise, bilila, mi thonë, si kalove më Ramazon, a patë Ramazon, a kini gjami, a kini hala, a shkaj kini hala, ha? Subhanallah, Ebu Bekri t'i dha me pi, edhe vetë piu, edhe i tha gruës, qobaneshës, ruja burit do tomëll. Ajo mbet pa tekst. Qka pëndodhë mërë, kush janë këta njerës? Qka u bom shtë? Ajo mbet, edhe që ashtu mbet, e hutuar. Nuk pat nevoj pejgamberi mi tregue, unë jam Resulullahi, të më pas sikletin Mekke, përshkojnë Medine, nuk pat nevoj, kaloj edhe shkoj. Erdi Ummu Mabedi, Ebu Mabedi, burë i erdi që bani. Tomël, tomël, shka u bo?
sa që e shkandodhi. Edhe ajë s'po di kur zhëm. Erdi pak ma vonë, kufaret e Mekkës, që për e për cjallin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dëgjall apo dekun, me mujt me jarrit në 100 deve. Se kështu ishte kontrata në Mekkë. Kush e zënë gjall, dekun 100 deve ka me i marë. Ardhëm të testonet, pe pyetin gruan, a kanë kaluan një tre vetë këtu parni, me mjekra, që si forme, me një deve, dy deve, a kanë kaluan këtu, ajo e pa që këta e kanë mësynë shërë me bo, që ta ka dit, ajo se ka dit që është pejgamber Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shiko qëfar fjallë ka folë, e që to dashta me të mësu ty, me gjithë se me sigurie kënë dëgju prej hoxalarve tjerë, dashta me mësu vetin edhe ty. A kanë kalu pipyt, motër, që banesh, u mumabet, kanë kalu kështu një tre vetë të pari. A jo po ju përgjigjet. Shiko qëfar fjallë, tha nuk ka ve, nuk ka rrug për të kalu këtu. Ska rrug. Gruja, bedevika, pashku në shkollë hiq, paran, ka na thënë edhe ka ju kush e dini prej pleqve këto në dinë, tritë se dinë, më motë ju thëshin i parab në pazar, kur i pashku në qytetë, me dele në malë, me lopë. Për çka po thotë gruja, s'ka rrugë këtu për t'u kalu, ajo duhet me ju thonë, s'kan kaluë, sa i po pyytën, a kan kaluë, ajo duhet me thonë, s'kan kalu, pa jo a që meqme, shikov, qobaneshja, për i thët, me i thonë s'kan kalu, e di që do të kuptojnë se ndoshta po rrenë, do të kuptojnë rrenën, po përja u largonë edhe ma largë, jo, dëllash e kini, gabim e kini, s'ka rrugë këtu për t'u kalu, as rrugë s'ka sa, jo mo më kalu, ne kam su umu ma bedi, një bedevije, një malsore, një qobaneshe, e cila, ka pa të qëta njërës një bekim të Zotit, një dele për ju qëtë tomër, subhanallah. O Allah musliman, ti sa du është me folë për dinin e Allahut edhe sa du është me mbrojt? Sa du është ti me mbrojt dinin e Allahut Gjelle Gjelalu? Kush për e mbrojnë shamin e femnës tonë në Islam? Kush për në mbrojnë shamin tonë? Subhanake ja Rabbi, tri vajzave në Skenderaj, që kini ndëgju o bom histori, o bom prall. E maheret në OSB, e maheret në Prizren, për shkollave tone, e maheret në gjimnazin e Prishtines, e maheret. Ja Rabbi, kush me mbrojt shamin? Që për diskutohet me njëherë, ka fillu të diskutohet, ta qesim në parlament, ta diskutojmë me vota. Dinin e Allahut me qitë në parlament, ku dinsezat janë në parlament, ata që se dojnë dinin e Allahut, në votatojnë, zban shamia me vun. Ta qesin në parlament, a ban Kosovaret mu falë. Ta qesin në parlament, a ban Kosovaret ma agjeru. Ta qesin në parlament, a ban Kosovaret në haqë me shku. Kush do të fole hajrë për dinin Allahut? Ju, prej kuj po pritni me folë mirë për dinin të Allahut? Ju, prej kuj po pritni? A ka do një përgjegje, ju, prej kuj pritni? Vallahi s'ka kush folë për dinin të Allahut mirë veç juve. E pa që të gajle këto në qafat e juja, në përgjërsit e juja. Ju jeni bërshlit, bashkë me neve, kuptohet. Së në sëmpi marta zhlazët mi qitë që aty të ju thom juve. Vallahi na jemi ata që duhet të mbrojtu në fjallën e Allahut. Mos harroni, pavarësisht, nënët a si kini pas më shamia, unë kam qenë mjaft i dëshpruëm ato ditë, kur më tregoj në internava, mjaftiju i Kosovës, kam intervenuat e Rykeri. Rykerit më interesua për shamin e vajzës teme, për shamin e motrës time, për shamin e gruës time, e mësë me interesu Fatmir Sejdijut, kryetarit, jem qmendur. Allahu Akbar, walillahi alhamd.
Doktori pak para, se nuk kanë kjo temë, unë e juve për ta me diskutua. Vesh duhet ju lonë në gajle, në kilën t'ja u lonë, ja pashi hajrin këtyne derdeve. Pse? Se erdha para sot një javë këne prej Prishtines, vetëm dy gra plaka i pashë në Shamia. Femna tjera kret, ma pisk që shëvesh. Veç ma lastek që shëvesh. Ato e në motrat e mija, qikat e tona, vajzat e juja, grat e dikuja, motrat e dikuja. Shka në kënëm kështu? Po vinë, ku me ditë shka po mendojnë, motra jeme edhe jotja, gruja jeme edhe jotja, vajza jeme edhe jotja, obo, ma zvet që shëbo në aeroport, cula kret, ku me ditë shka po mendojnë, e unë du të tregoj, gjithse na dolem tash në Europë, u integruam me vlerat tona njërzore, që të i bashkan gjitëm i shteteve evropiane, se na ungritëm nalë, u emancipua familja, po pin birra, në Ramazan e pashtu u pi birë, edhe kuptova që nuk ishte jo musliman, prej muslimanve pin birë në mes në bivron, në mes qëllit dhe tokës. A na dhimën ata njërz? Vëllahi se po. Pa tjetër po. Çka duhet për këto fjalë që po ju tham juve? Ju tham, kërkojmë prej juve me në ndihmue neve, me predikue dinin Allahut, me bon davet fi se bilila, davet thirje. E dishti kush nuk ka gjerua. E dishti kush nuk e don shamin. E dishti, se cili e di ka një, e dishti kush në tupi birra në Ramazan. E dishti kush nuk e don hoxhen fare. E din ti kush nuk e don xhamin hiç. Ase e di se cili e din ka një ka dy. Edhe më shumë se ka një ka dy. Doktori e theksoi disa herë pse ata ashab shumë përpara, pse? E ilustroi me disa gjëra këtë gajle të madhe, Unë kështu po ju them o vllazën musliman. Allahu xhalla shanuhu çata ashab në Kur'an i Kerim për ta ka thon radiallahu anhum wa radu an për ta ka thon e tani qelë është kjo radiallahu qelë kret kusht punojnë tani si që ta radiallahu anhum hin që aty deri kur deri ditën e kiametit ashabët e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam janë të lavdruar prej mbi 700 qiell me ajet kuranor kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ju jini krijes ummeti më i mirë që kam nxjerr në fytyrë tokës urdhnoni në rrugë të drejtë dhe ndaloni prej rrugës keqe ju jini e tash ti pyete vetvetin a ke urdhnuar ndonjëherë dikën në rrugë drejtë edhe a ke ndaluar dikën ndonjëherë prej rrugës keqe E masi jini ju në gurbet këtu. Në gurbet pasi që jini. Ta shubon gurbeti pak ma i letë, se për dy orë po vish prej Shkupit, për dy orë prej Tiranës, për dy orë prej Prishtinës. Shpet po vish, gurbeti shkurtër. Me komunikim, me mobile, celulare, telefona, më mëz vetë, gjithë ditën. Për djetë ditën e parë, së më ishë me hinë lidhjet i paradeke, deri një që një, me bo që ka me bo, së më pëhinë lidhje, me bo bajram me familjet tonë. Pse? Se kalabalek i madhë, dhe më thonë, kretë shkurtuën këto gjerat, shkurt. Sa do të barim në përgjërsi edhe sa do të kemi gajle këtë din, si kur që e kanë pas ashabët e Resulullahit sallallahu alaihi sallam. Sa kemi gajle, edhe sa jemi të pajisur, të forcuëm, të kurdisur, për këtë punë, që e pala kundërshtare nësa sulmon, nëse në sulmon, ti sa do t'jesh modest me e pritë mirë, Kjo si pyetja, po nën pyetja dhe shumë të tjera, janë shumë të cilat unë zdua edhe unë me zgjatë më tepër. Por duhet të ju tham të gjithë dhe vëllazën, si kur që patëm 2-3 herë ligjerata me juve në qëtë gjami edhe në tjera gjamia ka kemi shëtit, vëllahi lazim, nuk shoj gjënë tjetër unë personalisht, përveç se duhet të ju shoj të gjithë dhe argatet e Allahut gjellë gjelaluhu në dim të Allahut, apo në dim si të Allahut, në dim të Allahut, që të hymë të gjithë në valën e predikimit të profetnis apo të pejgamberlëkut Muhammedit alayhi salatu wassalam. Po e mbylli këtë fjalë të cilën Muhammedi sallallahu alayhi wasallam na ka thonë e juve për hajër ju qoftë edhe kjo përgjithësi. Allahu ja zbardhoft ftyrën e robit, nadrallahu mra'an.
سمع مني مقالة فأوعاها كما سمعها ثم بلغها فرب مبلغ أوعى من السامع. الله يوز بردفت فتورن أتا چه كان دجوة ني آيات ني حديث پیغمبرت صلى الله عليه وسلم إذا كان مايت نمانت مير أمير با دهيو ونديثن شمايت با يپرسبتوة وتم أوريجينال چه كم سوة إيا پرسيل أتي چه سكانية أتي لارج سبسندوشتا أي چه سكانية أنشت ماي آفت سكو چه كانية پیغمبرت كبون دعا أتهر دعا ياتي واجدون ديري ديتن كيامتت چه كثون الله يوز بردفت فتورن. Unë po them Allahi na i zbardhoft të gjithëve fytyrat që ta bartim këtë mesazh të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ta ata të cilët vallahi kanë dalalet e kanë fjalën mos harroni o vllazën, ju kam treguar po mduket po edhe një herë po ja rikujtoj nesër dy javë ndoshta bëhen 10 ditë po mduket nesër e kaloj ajtja një javë bon që e patëm një mysafire në Prizren prej Gjermanisë këtu prej Zvicrës me emnin Elizabeta. Ajo kishte pranuar dinin islam e ka ardhur në Prizren e martuar për një vëlla tonin e pata rastin unë në një tribun në një shtëpi të kulturës e kur mora vesh që ajo kishte ardhur edhe ato në thirë me eftum u deklarua se si e ka pranu fejnë islamen. Mirë po që ka ndodhë dy gjonat kundër tatë me një ko. Tha kur erdha prej Zvicrës për Prishtinë, tha shumë u dëshprova. Pse? Tha se i pash kret femnët e shplutat juja veç unë keshem lume Elizabeta. Edhe u qudita. E qka është ma interesant, e atë natë që e patëm në shtëpit kulturës, e patëm një numër shumë të madhë të femnave, 90% të mbuluara, kënë bi 300 femnë atë natë, e kur dolin në publik, kështu në tribunë atyre, para publikut, thash tash qysh po duket, jo thash nuk jem e dëshpru me se pas ka akoma islam. Se pasë ishin të mbuluara femrat. E lusim Allahun Gjellëshanu që të kontriboni ju me familjet e juja edhe motrat tona, apo vajzat, grat, nënat, e vlat ton të kontribojnë të gjithë drejt rrugës Allahut Gjellëgjellalu. E kulu kauli hadha, astagfirullah li ve lekum, wa salillahum ala sejidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmejnë. Selamu alaikum. Për patë jënë kuat bëhramit, isho Allah në ka prënuar e gjerimi. Masporin përëndër Allah në mazhrua, pasa ju përëndër e gjithë për këtë organizim që bënë isho Allah në shpërblim me gjenet. Vish pak një minut ku, vish pak fjolë për asë të këndë e ilahin. Unë pikërish se dhejnë teme ku më titullu Shamir, pash për këtë qëllim. Për në tyshë jam dhe asëmëtor shkollë, jam absolvent i gjusë anglezë në Universitetin e Prishtinës, edhe 5 provime dhe i diploma, një kësish për në asëmëtor, jam angleshët në shkollë diplomat. Unë që dita me drejtorat u në shkollë, me ministri tona që thanët me Shamia i pegojnë apë shkollë, ndërsa ato e lakëri që marën bje në shkun klasë me hi. Ato e më tratojnë, që Allah Allah e uzë. E këtu në Zvicrë se dheja nuk e di, së komë në Gjermani ka do në shqitje, në Kosovë ka do në shqitje, së komë një formata për produksionit muzikor Paul Machila është e Gjilanit, që e kanë selin në Bernë, ka do një formata se dheja nuk e dole akoma, sepse autoritetet zinistrone kanë kërku gjëja që do të mikëshu drejta të autorit, atë presion e ka bodë në zonë Serbia. Gjëja që unë i kom marë ilahit prej Serbe, dhe më thonë prej kontarëve, Serbis. A vetëm një ilahi, Shamia që titulluat pikrish është e marë në prej Arabe, që të tjera të e në originale, dhe më thonë pa kofra problemi. Po vetëm qëllimi Serbis në adin e kretë, po isholla Allah i dritan. Kështë që i kërkoj fore, pësin halosu dollë si dheja këtu, isholla besej se shpetit. Për që a thove ti në në thore, po thëmë poso e ke gjose kur të des, ti mos qoj, o drite si vetëmi, o e modhja dhe shuri që shkuet as në kjar. Sa vujtje pate, në të muaj, në të rup ti mu me mbajte, sa dje, o
Shqip vogële kam që t'i këshimi prejnë se i kena gjallë, se kur t'na vdesmi, që që mos vajtojnë a përsa i se mos shana. Allah i shonë anna falë për gabimit, Allah i shkër dhe për gjithë një. Elhamdulillahi ala na'maihi tutimu salihat, wa ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma Muhammadun illa rasul, قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على عقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله العظيم فلندروي الله për të gjitha këto nimetet po begatit që na i ka dhon Allahu të cilat janë të panëmruara e sidomos e falenderoj Zotin Xhallal Xhelaluhu që na bëri pjesëtar të dinit islam. Salavatet dhe përshëndetit qofshin mbi pejgamberin e Allahut Muhammed Mustafa alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin rrugën e Muhamedit deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër besimtar, shfrytëzoj rastin t'ju uroj këtë fest të madhe. Allahu xhaleshanuhu ve xhalle xhelaluhu, inshallah me shumë më të gëzime na e bën të mundur që ta festojmë dhe në bëf prej atire që ta përsëritim këtë fest dhe festën tjetër që ven pas kësaj feste. Unë para një 4 muje apo 5 muje këtu këmë majtë një ligjerat pat një loj tribune edhe si njësa me fol si kishna këto të mëdhejt këtu
Su nala bile, ja ka të nalin bëmbëshin me shërës, kujse së pëmarë veshtë. Unë e pak të të lidhje këtë temë të cilën folën hoxalartë e nderuar. Normal, pejgamberi alayhisalatu vesselam e ka ndaluar të lavdrohet njeriu, ne nuk lavdrojmë, por kemi qëllimin që t'ju hapëm shenja vëllezërive tonë në Kosovë që këta njerëz të ndëgjohen. Se ka disa vite, jo se Kosova nuk ka pat. Kosova ka pat njeri që ka punu sa 7 hoxhallar më të mëdhej sot që i kemi në Kosovë. Ashtë mundu me shpirt, me gjakë, me shpirt, me mishë, që i themi na me mishë, me shpirt, që të mbaj fejnë. A i ka qenë Hasan, e kanë quajtë, Hasan i kanë thonë Hasan Gjenemi, nuk e di pse Gjenemi be kanë kujtë. Allahu alem se e kanë thirë kështu. Amo ka punu, thonë shumë, Allahu e shpërbleft. Dhe këta rjedhen në përmet shkollave të tire, u gjatë atë du të regojë mësënej, kur dhe marë fjarën vetë. Du të regojë që ka punu, dhe unë duha të japë një shenjë, që këta njerës të cilët të zavendësojnë, insha Allah, atë person të ndëgjohen, se kur do të ndëgjohen, do të shkojnë në pun të marë. Unë do të tregoj një tmet që e kemi ne. Bashk me ne, për shembol edhe unë, kri detirën si hoq, si imam, tur që ti thonë kuquk i vogël, dhe mundohem me atë timen, saq sa më ka dhonë Zoti dije, të spjegoj, ajo e meta që ka është ajo smundja, unë e vërej në gjemat, po edhe hoxës, shumë hoxës, i vjen si majhosh apo huj ajo punë. Përmenden haromet e mdhaja, njërzit keshin. Kjo nuk banë o vlazat. Kjo punë e keqe. Hoxha nuk e folke për të kesh edhe sot. Rahmetli, Jakup Efendiun, shokun e hoxh mazlumit, shok të gatë, dhatë kontributin maksimum të mundu njerëzve të vasqaruj e dinin Allahut. Allahu inshallah shahit e ka quë. A i flit këtë vërtetat dhe u mundoke me atot madhe, e kishte stilin për ta kuptu edhe atë që ma tup që ashti e në krije, ata vlojshin të kesh, a ishe të u përmen gjëhenemi. Dhe sot vërejta pa ka qe, hoxha i nderuar doktori përmendën përgjigjet një pyetjes dhe vërejnë gjemat ka po keshin. Hoxha përmendën çështjen e çuplak lëkët, me dalë çuplak femna, që pejgamberi alayhisalatu vesselam thot, nuk kumlan zarar të keqe më të madhe se sa fitnën e grave për burrat e umetit tim. Shërës ka ka thonë, për dinin Allahut, dhe për këta burrat e umetit tim, s'kum lanë fitnën më të madhe, dhe më thonë, këta dhe e bëjnë fitnën më të madhe. Dhe ati nuk ka vend për të kesh. Kur të përmenet gjehenemi, ata personat të cilët i përmendën hoxhallartë më përpara që i prunë ata shembla që e kanë rujtë këtë dinin Allahut, ata kanë qenë sahabet, shokët e pejgamberit. Ata kua përmenë gjehenemi, jo që kanë kajt në Kur'an, kua përmenë dënimi Allahut, gjehenemi, ati në ju ka ratë fikt. Nëse gaboj, mund të më këshilojnë hoxhallartë më dhej, Hazreti Omeri kër e kanë dëgjuar një të e këndu surë të tur, edhe ka thonë, au, boni bia Allah, se dënimi Allah të ka të jetën e i bjetë fikte. E kanë marë pastaj me lejes, a i thë një lejes. Asaj lejes, të zgjere, ku dikush e përdoar të zgjere, lejes, e kanë marë Azeti Omerin se i ka ratë fikt Azeti Omerit, kur Allah u gjeleshanu huve gjele gjelalu hu bon bije, një, di, tri, katër, pes, se dënimi Allah të ka të ndodhë. Allah u ka bo bije dhe i ka ratë fikt. A përmendet ati se me zjarë të gjehenemit dhe aj talet me këtë qështje tot për i pak në gjehenem, a më dal, a më në këcej, a më ndal kështu, a më në përmeni kështu, edhe kjesh mjasht, e kjesh mjan hava ati,
Pse? Nuk beson se ka xhenem. Nuk beson se nuk ka, se ka xhenem. Allah e ndruaj. Ati nuk ka vende për të kesh. Përmendet një haram i madh. Haram i madh është. Ati s'ka vend për të kesh. Ati ka vend për të kajt. Për ato që na për pak më para që keshëm, që Gjermanka na ka shti me kesh, me marët tona, ato janë haramet mëdhaja, që na të kajmë. Hemen, hemen, pasha Allah, në thurë se na skenan, nuk ka shpi prej shpijave tona që nuk janë qashtu. Me ka keshim na atjere. Ne keshim me një haram që ja kemi këthi shpinë në Allahut, Allahu thot i dërguar i Allahut Muhammedi alayhisalatu wassalam ka qenë vetëm misionar i dërguar i Zotit xhalleshanuhu ve xhalle xhelaluhu. E ai nëse mitet, edhe vritet, ju nuk keni të drejtë të ikni nga tragu i pejgamberit alayhisalatu wassalam. Sa ashtu shejtani ka shtihu ti. Ka shtihu ti në popullin musliman se umit pejgamberi, umit Muhamedi. Dhe fillun njerëzit lohatën thon po mas i umit atyre mo ta nalim luftën. Pse po luftojmë na mo me ata ton? Kështu ka menduar dikush se derisa është pejgamberi alayhisalatu wassalam njëri gjall dhe na duhet të ndjekim dhe mas dekjes po nalim pse po vritna. Ne shpesh herë përdorim koha e pejgamberit ka qenë koha më e mirë. Ka qenë më e mirë, është e vërtet më e vlefshme, më e rëndë për ne. Ha? Ma e rëndë për ne. Na imi me numër shusa mi herë ma te për se sa koha në pejkamerit alai sratu vësëna. E qaj pejkameri Allahut kishe qenë gjallë sot në thëjke neve hajde në luft. Pse lufta ka tjere më ka pat bombone, a thë valë. Më s'ka pat shqiqera atje. Më ka pat lukum atje. Ka pat shpatën e ki pat armikin me shpatë dhe me shqiqet. Për para ka qenë e vështirë për ne sa të kërkosh. E rëndë ka qenë sa ta kërkush, atja ka qenë urni hajde. Hajde se duhet me luftu për hirtë Allahut. Me tapkut krahin e kamën e veshin e hunën. Edhe me ba durim. Dhe me ugzu se gjali ra shëhit. Ka qenë e rëndë që vallahe. Na me qëkot imana, thu valë më një përbaluesh në asaja. Allahu i ka qua ta njëzit ma timonin e plot. Shusaja ma të forët se sana. Mirë po, Allahu Gjeleshanu huve Gjelalu hu e la këtë din, u plotësu dhe e la të vazhdoje. Të vazhdoje dhe shtash me të bara e generatës që vjen edhe vjen edhe vjen edhe vjen deri në ditën e kiametit. Ska të drejt kushit të i këtë ragut pe i kamerit a.s. Njerëzit të cilët janë marë me studimin e haditheve pe i kamerit a.s. Aqë rëndësit ma dhe i kanë dhënja kanë njësë me kajtë kur ka thonë dikush i ka thonë pe i kamerit a.s. kështu. A ne nuk kemi në gjendje qaq ku pracemi së në themi Allahume salli ala Muhammedin vë alali Muhammed. A që rëndësit madhe i ka thonë kada të flasë për pejgamberin që këtë marë abdes. Kada është me indëgju fjalë të pejgamberit alai salatu vë selam me abdes. A që vëmendje të madhe ka patë kur ka thonë pejgamberi alai salatu vë selam. Sot ne mund të themi është i gjma. A di kur është i gjma? I gjma është kur ketë alimat e dunjohës ma të mdhej. Jo si kur une, jo si kur... Na, dvoglit. Ata të mdhej që kanë studiu islamin fort. Kush është taj pe atine që ka thonë se duhani nuk është haram? Ketë kanë thonë që onë haram. Taj nuk onë gjendje taj e ka ato. I gjmaja është argumenti islamit, dhej ato. Një haram nuk jenë gjendje ta fugishti. Që se respektuar me vla, argumentin kresuar të islamit nuk e respektuar. Pa ato dhe themi që nuk ka qenë dohanin atë kua, jo ka arë shumë vonë, s'ka qenë asë kua në sahabeve, jo a nje, jo ki nje, tërli argumentesh që tapi me të mitë në me helmë, altonin t'i thue pejgamberi, ka thonë, hadithi vërtet është i që, nuk të banë gjanë duhan artë altani, nuk të banë gjanë, nuk kanë gjendje të respektoje këtë, të ikë njeri u prej haramit, ikë sikur që ikën piluanit, me të nga, ik, edhe nëse të zë të ik,
Allahu Gjeleshanu ve Gjelaluhu nuk ta merë për të madhe ato, o vla. Që ti i karamit dhe nuk guxon, unë mëse zgatit kalxoj shumë ders ti që, se edhe nuk dim atë, por, e thot, vjen Gjibrili a.s. të pejgamberi a.s. i thot, ja Muhammed, o ja Nëbi Allah, o pejgamberi Allah, ish ma shet, fe in në kemejit, jetos atë jetosht ti e i dekur, ish ma shet, fe in në kemejit, jeto sa të jetosh ti e i dekur. Pastaj thot ihbib man shi't fa innaka mufarikuhu. Duje këta dush, vjen dita ti ndahesh prej ti. Ti ndahesh prej ti. Tregon shenjat se ti do ndahesh. Duje dunjan sa ta dush, ka më ardhur dita do ndahesh prej sajna. Ya'mal ma shi't fa innaka mujziun bihi. Thot puno çka të dush, për ato do të hapsh llogari. Për secilën punë kemë dhënë llogari. Ne do të hapim llogari. Ne kemi përgjegjësi. Ne kemi përgjegjësi Islamin mbi krije. Dhe ne duhet të kujdesemi për këtë emanet. Njësa të kemi mundësi. Njësa të kemi mundësi. Sa Allahu na ka ngarku aqë sa kemi mundësi. As kuni nuk na ka ngarku Zoti Gjeleshanu ve Gjelegjelanu qka s'kemi mundësi. Allahu është përbleft për durimin. Zoti Gjeleshanu ve Gjelegjelanu është përbleft hoqë të nderuar që kanë marë kohë të them muaj dva quaj këtine fise bilillah se kanë ardhë në fund të Ramazanit. Se ndashtë të neve në thot peda ata që kanë ardhë fillim edhe mbarim, ka vende të shprasta ku duhet të mbushen ata me dietar, pa marë parasi si na i komentojmë ato ardhjet e tire, por këta kanë ardhë në fund dhe kanë gjetë kohë që të deportojnë, të shohën vllaznit ku i kanë. Ashtu është vepra, ashtu është puna e pejgamberve. Pejgamberët kanë hecë prej një vendit me një vend tjetër dhe kanë bërë dave. Pejgamberët e Allahut kanë hecë prej një vendit e në vend tjetër me bërë dave. Me bërë dave. E ashabët e pejgamberit, shumica e tyre kanë dhënë jetën në për vende tjera, jo në vend lindje. Në për vende tjera. Por, shpërngulja e tyre, apo jeta e tyre ka qenë këtë dave, këtë thirje të mundu se njerëzit të shpëtojnë nga zjarri i xhehenemit. Dhe një gjë do t'ju përkujtoj, se sot hoxha i ndershëm ishte në namazin e drekës te na, dhe njënën pjesë të hadithit mu duk mu se e spjegoj qëtërën s'pat ko. Jo sa sëtje tjetërën nuk e spjegoj, se ati që ka shuju këtë mirat e dunjas, do të ashti e në gjenim dhe do të qese dhe do të kishë ju dhe një të mirë dunjas, kur një e përmeni këtë. Dhe pjesa tjetër, ati që ka shuju dhimjet më të mdha në këtë jetë, sprovat më të mdhaja në këtë botë, ata janë pejgambert, do të ashtije në gjenet dhe do të qese prej gjeneti. Por edhe jashtë të pejgamberve, që këta dhimjet i ka shiju, thuj që ka thush, ato sprovat që i ka pat, ka bo durim, ka kurtalisi imanin, ka meritu gjenetin, dhe do të ashtije Allahu Gjeleshanu ve Gjelaluhu në gjenet, dhe do të ake pat dhe një herë dhe një problem në dunja, ake pat problem dhe një herë ti, prej kur të këmë kriju, thot ja rabi asë një herë. Asë një herë. Njëri unë dunja punon pak, punon, për më të dhonë më ditjen sa sta mërë mendja shefi, këtë e haronat ljodhin që ka punu. Ku ku të i prit 200 franka, ku t'ja ape shefi 2000 franka. Subhanallah, për mirë pagullu dhe jave sfar të ljodhme, njësën edhe një punë e kash me mi dhonë 2000. Për një ditë. Në dunja, a gjenjeti, ma u di u sotin fil gjenë në kajrun minë e dunja vë ma fiha. A gjenë gjenjet është sa për mba, sa për fshinë a i kam gjiki, a i kam gjiki. Ma i mirë se dunjoja dhe që ka kanë tonë. Dhe a i dhe t'je në gjenjet dhe të demon, kur s'kum pa zimti, kur nuk kum pa mërzi, kur s'kum pa t'kje që i arabi. Pikur këm ke kriju, kur dhe t'ashjoj e një trot gjenjetit. Subhanallah. Këto janë fjallë të pejgamerit a.s. Asë njëre, Allahu në bëf për gjenjet live, Zotin e i forcoft imanin,
Allahu Gjellëshanu ve Gjellë Gjellalu e ndihmoft islamin dhe muslimanët. Allahu i qliroft të gjithë biladën muslimin, të gjithë i qliroft nga dore e armikut, nga dore më ndore e armikut kësa e feje. Allahu Gjellëshanu ve Gjellë Gjellalu në boft hidajet neve dhe pasar si tonë deri në ditën e kiametit. Pyetje për doktorin tonë të ndërruar. Pas kryes së namazit në për xhamit në Zvicër, rreshtohet xhamati dhe thot Allahu kabul, është bidat apo jo? Këto të letë, radit. Duket se në vendlindje nuk e praktikojmë, kene e jo. Në zërë të gjëllet i qërë të vëllarë. Në pyetje atje, dërme, mund të shkuzohet në doktor, si është halli muslimanit i cili nuk falë 5 kohët e namazit? Bismillahirrahmanirrahim. Në që pyqet njëte, ma e patëm kur kem, ku kem qëti, ku di kërë në kam. Qëti ku e në kam. Po, a ju potë një pe atjet me silë këto. E në Australië ka shku kërë? Në Australië. Këto që në konëve me hupe, thash atje, atët që ka e mendoj, se një tradit e cila në lipa e lepe, vlaznive atje, pletë respekt, thëmë para haqëllarëve dhe se kësha thonë mësë me dhejsh, mëse pas që lëvë me imbrojt këta se me thonë këta vetë mund të mërë në ndryshme e ne kemë bërë që ka nërë me dalin krah këtyne dhe këta kam bërë që ka nërë me dalin krah të unën kur të vinë atje e ishë me rëndësi si një gjemat mund të pjeket në tradita, në regula, një sistem të një forme që një thujnë ndoshtë edhe bedatën nga njëherë dhe hoxha i gjenë në qatë mënyrë nuk është ajë cilje fillan më ndryshu asë është që jesë para, asë që jesë mrapa kam betë dhe shumë është në rëndësi marë dikush një adhanë e shtyri e hoxhës sepse ajë i qëtë në tavolin të mirat pozitivet, negativet dhe shumë heridalin dama që në matë më dha për atë arsyje dhe hitë është mirë dikush me dalë ka njëherë në krah për i tjerëve. Ndoshta që të sferë është edhe që kjo, ndoshta. Ona tje tha shumë pika shkurë të a thëmë të masi për më nejtë besnika se pyqe edhe përse s'ka pas nevojnë bëhë këtë heqë. Onë mendej se në gjamiat e Zvicrës që e bënjë tradit, ndoshta ka pak edhe Gjermanis, kur t'japi mami selam, kur t'kryen për namazi krejt, dhe më bua rësht aty, Allahu kabul, Allahu kabul, Allahu kabul, Allahu kabul, me qëllu 500 vetë, që ka këtë gjemat 500, edhe mi folë këtë 500 vetë për dore, 5 rënditje, rëmë, ajo rëmë, pja nga lëkove të vetës, qëka së ta kam lërku Allahu? Pja nga lëkove të vetës, dhe pja obligan, qëka së ta ka obligu Allahu? E nëse thuet të, po mirë në kërëvës, po thotë për neve së është dva gjibë e punë, mirë atëherën të bëjnë i pyqje, nëse onë e distancionë shënë fëllë që ati kujën ata, edhe zdu me hiqë aty, a më syrë të muaj me shtrampë me syje, pse o ndovan, a i ma i meqëm se na? E jo me i meqëm. Pra, nëse ndohën, pse o ndoj? Dhe kjo po i bjenë se në farë mënyre po më obligonë, edhe po bëhet pjesë e namazit. Pse e pjesë e namazit? Për çka? Në themi Allah ka bëllë agjerimin, o Allah, ku bëjmë doat për gjithë shme. Doat për gjithë shme, si kur tash, si dhe për neve, për juve, kur t'ja urën bajramene. Allah në pas përnuat agjerim që kemi bëhe, por se kemi paqare, nuk ka pjesë. Êshtë të se shumë pjesë. Kështë që i lërën e vetën dhe haqëllartë, këta me hikë. Të ka patë. Si është puna ati muslimonit që nuk i falë 5 kohët e namazë? Po kjo ma më rëndësi me vlaznjesh me namaz. Po, po, kjo ma më rëndësi është me folë, për tëtë me folë njëri. Wallah, që ma dy jam me folë për namaz, prej se bëhësh me ditë, deri desë nuk bëhët bëhën, veç janë ti të këne. Veç janë ti të këne në rejthin tonë, ëmmet, musliman, 70, 80, 90% bazë zona ku banojnë shqiptarët. Dhe ma me pak, me namazën bot, ëmmet nuk ka që qëjnë bot. Shkon në Pakistan, në shkon në Indije, shkon në Japonije, shkon në Indonezije, ku të dush, ku të dënja, në Afrike, në gjungullë, ku të dush, që ka mëslimon, popull, mëslimon, ma me pak, namaz, se sa popull në Shqiptarë, nuk e gjenë. Nuk e gjenë, pra të rësijë, ton jetën, me fojtë për amaz në të dhe në bërë, la ilaha illallah,
Njeriu me pa namaz, njeriu pa namaz, njeriu pa namaz, pa namaz, muslimoni pa namaz, muslimoni pa namaz. Pa muslimoni. Ku ka ti sene? Ku ka ti mane? Ku ka ti mane, ilah, ilah, ilallah. Ku ka ti mane? Allahu me drejtohet. Inshallah se nxem dekja pa namaz. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Sitni që ka vdek s'ka fal namaz. La ilahe illallah që pas ka gjet. Sitni që ka vdek me namaz. Elhamdulillah, namaz ka fal. Elhamdulillah. Mora kone kone, krejt lej. Amana ka fal namaz. Elhamdulillah. Elhamdulillah. O, mëse më rëzit që dhe djali e babe, Allah e nane. Moskaj mësë mërzit për deri sa ka qitë krysejshte. Wallahi, se ka qitë krysejshte edhe gjak me qitë letë sytë, edhe gjak me letë këta sy me qitë se nuk ka bëllë të e disë që ato hjekë. Vlazni, kështu për thëtë Korane dhe Seneti, e s'kem komisjel argumente ta shkëto se nuk jem tem. Kjo namaz, kjo namaz, kjo dhe, nuk jem për këshy peqë, sa mire ka marrë për të dhe, kërështu, pa heqë, në ngëzoshë me nejta një këto na. Pashtu ka më pejgamberi alayhi salatu wassalam. Ja pia ndërtesja e islamit, shtylla e tij në namaz, rrëlok çerët e çapo bëhen. Hajt. Edhe pse vllaha i deti kërkon edhe një herë që ta këndoj Ilahin më fal, po i kërkojmë ndjes dhe falje se vllaha të cilat e ka kënduar. Mos gabofshi, ai është asisor. Dhe në vim të pyetjes, vllau dëshiron të di nga vllau Ferkiu, tregon cili ka qenë shkaku që vllau është udhëzuar, nga se neve e dim, edhe pse në fillim unë nuk insistova që vllau të na paraqitet dhe të na tregojë realitet, ja që u bani pyetje dhe kërkohet që sisohet. Andaj ta ndiqem vllau. Vllau është problem. Vllau për këtë pyetje. Për shkaku kryesor, besoni vllazni që ka qenë e vetmja breng e pota që tu të hakke edhe asgjë tjetër. Mendojsh që tu bu vetës rafshë dhe e bëjsh që jem musliman me emën Ferke edhe tu vetë hoxhallart a është emni musliman po shkoj brenga elhamdulillah unë jem musliman. Po erdhe dhe vakti kur e pash që çfarë muslimani mundet më konë Ferkia kur nuk bon namaz, kur nuk jep zekat, as disha qka është zekati, kur nuk disha të bo muzik në përvende botës, nuk disha as kur është Ramazani, a është Bajrami, qka është që ajo Bajrami është, kur ban Bajrami mas Ramazanit, apo nuk di sen isha si është qërë edhe që ajo ke e vetë ma sen që më rëngosi tuta, tuta, tuta dhe vetëm ajo që mujme prejtu në njët edhe elhamdulillah nisa me namaz po tu falemderu Allahin se veç Allahin jo ka ato në dur edhe lusë Allahin që si të cilin rob që egziston në shqiptari ton të udhëzon edhe të bon musliman devotshëm musliman sinqert Allahin shpërblet për me unë nuk insistoj që ti largohen pyetjeve tuja nga se jeni të sinqert edhe hoxhallarët tonë këtu janë paraneshët me përgjigjën me sinqeritet të matë pa është disa vëllezër musliman falin namazin me këmbë të hapur dhe me duhur në gjoksa ju lutem mos me kuptoni jeni për kërkoj një sqarim selamu alikum do stiva për mua? Nuk e ka shëru mu të përgjigjën një në cilit dëshirë për vlazni këtë din kur tha hoxha Umar se ka thonë djetari vjetër dhe në pasë në dert pasë e dhe të më interesu me mësu e pasë e me praktiku dhe për hapë të tjert ne si popull në përgjithsi fejnë tonë nuk e njo dhe më ndoj se tam hoxhëllartë të fut edhe vetën bashkë me ta, dohet me mbajt bilen e vetën një ligjarat, rrëthasaj,
sa e njofim ne fejnë tonë. Me që ditu? Sa e njofim ne fejnë tonë? Edhe pas taj, kur të nalësh, vesh me analizu. Palizu kërkon. E shef se ku jemi në realitetin e fejnë. Duhet ta kuptojmë se pejgamberi alayhi salatu wa salam ato çka është e pakontestueshme është falë më shumë se sa në një mënyrë. Dhe për këtë ne bisedu për jashtë, jashtë kësaj korrike këto, jashtë e tavolinës, se të me lëmë pyetje, pyetjeve tjera kohë, më ne bisedu deri në sabah, më pas kohë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është e vërtetuar dhe ato hadithe janë gjalla, të shpërndara në për koleksionet haditheve, se është falë më shumë për sa një mënyrë. Për atë arsye në ngulitja këmbë, mja qitë gurin se vetë qështu, dhe ndryshe nuk bëm, ajo përna problem. Ajo më një reflektan për dy gjëra, për fanatizëm, dhe në ndy për mës njohet realitetit i e gjahilë. Për fanatizmin ku në kam, në të shtu kam mush me një aty dhe tonë tjetë e kanë keq, dhe në ndë, se si një tjerat. E neve, Zotë i ka desht, Zotë i ka desht, dhe në qitemi kam pasër dhe zdrafë të quat këtë gjamje e fridit atje, para 2 vjetë atë rindo shta, për themelimin dhe ardhin, themelimin dhe hebe dhe ardhin për hapjen e shëriatit, dhere të katër me hebe dhe me tej, së pyqje kanë qenë të cilat kanë, më kanë nështy, apo kanë kërku prej me me majtë një legjerat të tjilë, se që shkarë dyrë të përri me dhehebeve, pas një që kena të me dhehebe, pas taj sa dohet me ndjek, edhe sa kemi drejt në lagu prej tyre. Të e në temat më dha, gjata. Shkort, ojë bëj një pyqje, më falë si hanefita, hene në gjelet. Ka të kështë që thëtë jo, nuk ka kërkësh. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Për më falë dhe si Muhammed i tahin gjenet, po, edhe që kështu mërë. Hynë në gjenet. Mësë ngullë kam vetëm kështu, edhe mësë pënga të tjertë. Mësë pënga. Nëse ta muslimat, i afrojnë kam, ti maj me që më dele për gjenet në kam, dhe gjithë kam me nëmi kam. Jo, ashtar hadith, ashtar hadithi. Po më ka dhe hadith tjera. Kjo është një formë. Ka dhe forma tjera. Po nëse i prekëm kratë dhe si prekëm kamta, nuk e qëmë sënjetin vena? Se qëma? Dhe me thonë, lem hapsir me zvete, më nëhen shëtani ku prekëm me kratë? E jo, se prekëm me lidhën safër. Unë po du me që atë sënjet vend që kom ledzu. Vesh nuk me bëmend, se vlanë tjetër pja që t'kamen për mi për vranë tanë, kohë namazit, ja hupe këzëndrimin krejt namaz. E ta shumë pyti ty, a ma i vlef shumë të ty, me ndjen tante, është zbatimi që aty sënete që ty me ndën që sënet, apo mi ahup vlanë koncentrimin e namaz, koncentrimin, vlatë, koncentrimin namazit, që është zemrë namazit. Këllëza, zemrë namazit, kjo sënet, kjo sënet. Këtë sene shkojnë me fakte, me argumente, me dëshmi, të në shkojnë me epshe, me ofori. E këmë lezuj liber 50 faqe, me 50 hadithe, edhe të ponej me tohëne. E na me që kemë të ponu? Me Bibela? Me që ka ponuj me një muslimën tjerë? E vërtet, të sene kanë hinë nga pak, së fëmë të largojnë me njëherë, dhe kemi largohar, elhamdulillah, ata që kanë qenë para nesh, ne në vazhdim, ata që i mas neve, në ndihmojnë disa sene, ne nuk jemi të thonë, si jenë pagavu shumë njërë absolute. Asë nuk pretendojmë në një përkryur, jesë jemi të përkryar. Por pretendojmë si jemi në rrugë pejgamberit, alehi salatu wa selam, me gjithë ndo shtalëshime që i kemë, herë me dëshirë, herë me dëshirë. Jemi në pejgamberit, alehi salatu wa selam.